editoriali koha jon. Jo një maskara, një holxo polxo. Një njeri akuzuar për vrasjen e ushtarakve shqiptarë në Peshkopi. Ne pretendojmë që nuk ka dyshim të arsyeshëm dhe nuk duhet vendosur mas sigurimi. Nëse Fredi Beleri nuk do futet në burg, nuk do fiton dhe do zgjidhet më. Ditën e sotme gjykatë e posaçme antikorrupsion vendosi që Fredi Beleri, kryetar i zgjedhur për Bashkinë e Imarës, të qëndrojë në burg. I ndalur nga policia e shtetit që kontrollohet nga kryeministri Edi Rama dhe arrestuar nga SPAK, Fredi Beleri ishte në paraburgim. Derisa sot me vendim të shkallës së parë të gjykatës antikorrupsion, ai do të qëndrojë brenda qelisë së burgut. Deri dje kishte amendje se pas zgjedhjeve si kryebashkiak në Imar dhe ndërhyrjes së fortë të kryeministrit grek Mitsotakis, ai pritej sot të lirohej ose të shkonte në shtëpi, në një mas më të lehtë sesa qelia e burgut. E ndërkohë dje në Greqi fitoi zgjedhjet parlamentare pikërisht kryeministri që qeveriste, pra Mitsotakis. Më herët ai kishte deklaruar prerë se nëse Fredi Beleri mbahet në burg, atëherë Greqia me anë të mekanizmit të votës së Bashkimit Evropian do të bllokonte kandidaturën e Shqipërisë për në Bruksele. Por tani gjykata e lanë në burg, dhe sipas opozitës ky është një vendim i kryeministrit Edi Rama, pasi kërkon të ndërlikojë marrëdhëniet me Greqinë dhe ka gjetur si mjet lufte kryebashkiakun e zgjedhur Fredi Belerin, i cili akuzohet se ka bler vota. Nuk di saktësisht se çfarë faktesh ka gjykata për Belerin, por Berisha akuzon Ramën dhe krejt qeverinë se ka bler vota me thas në të gjitha bashkitë ku mund të fitonte opozita. Ndaj dhe sipas tyre nëse duhet dënuar njëri, ai duhet jetë pikërisht Edi Rama, thekson ndër të tjera kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Don se opozita doli dopët në zgjedhje vendore, por shumë fakte dhe analistë mendojnë se Partia Socialiste e bleu vota pothuajse kudo, ndaj ajo që po veprohet me kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës është një lojë politike e kryeministrit Edi Rama. E ndërkohë ministri i jashtëm grek Dendias ka takuar sot ministrin e jashtëm Olta Gjaçka. Ndër të tjera ministri grek shkruan: "Në takimin e sotëm në Bruksel pata një bashkëbisedim me homologën time shqiptare Olta Gjaçka. Çështja e kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës Fredi Beleri u prek në diskutimin ton", shkruan Dendias. Por pas veprimit të gjykatës sot pritet një reagim nga qeveria e Athinës. E me sa duket këtë dëshiron dhe Edi Rama, i cili ka shumë qef dhe sport këtë përplasje publike ndërkombëtare, pasi fitoi gjithçka në Shqipëri. Rama e ka me qef duelin dhe nuk ja përton. E natyrisht që kryeministri shqiptar do të thotë se kjo është një punë drejtësisë dhe nuk ndryhin dot, por të gjithë dinë se një telefon nga zyre kryeministrit dhe Fredi Beleri arrin në shtëpi. Ndaj akoma nuk dihet se si do të luajë Edi Rama në këtë përplasje me qeverinë greke, por një gjë mbetet e sigurt, se Edi Rama mezi e pret të ballafaqohet në Bashkimin Evropian me kryeministrin grek. Se çfarë luhet pas kësaj prak përplasje, nuk mund ta themi, por një skenar luhet mjeshtërisht nga Edi Rama. Editoriali Koha Jonë.